Të nderuar shikues të televizionit Tuskana, u përshëndes për përshëndetjen islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, bereqeti Allahu xhaleshanu qoftë mbi ju. Mirë se vini në emisionin fetar këtu në televizionin Tuskana. Sonte musafiri imi në studion e televizionit Tuskana është miftiu i miftinisë së Kërçovës Haxhi Murat Efendi Huseini. Haxhi Murat, mirë se erdhët në studion e televizionit Tuskana. Shikues të respektuar, sonte me qenë se është nata e mirajit, do të thotë që kemi kaluar në një termin tjetër që e realizum këtë emision pra ditën e djel, arsua ka qenë si sonte është nata e madhe, nata e lejletul mirajit. Dhe për këtë arsua ne në studio ftuam miftiu në miftinisë së Kërçovës që të flasim rreth vlerës së kësaj nate. A mund në thoni, zëri mufti, pse ndodhi nata e mirajit dhe çfarë mrekullinë është në vete ngërthen kjo natë? Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, waliman tabi'ahu ila yawmiddin. Pra falënderimet i takojnë Allahu xhaleshanuhu, që është krijues i gjithë botrave. Paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij, mbi të gjithë neve në përgjithësi dhe mbi të gjithë ata që do ta ndjekin rrugën e Muhammedit alayhi salam deri në ditë të Kiametit. Pra, të nderuar vëllezër dhe motra muslimane, u përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum rahmetullahi ve berekatuhu, që në gjuhën shqipe do të thotë shpëtimi, mëshira dhe begatit e Allahu xhaleshanuhu qofshin mbi juve. Përsa i përket pyetjes se pse ndodhi pra nata e Isras dhe Mirajit dhe çfarë mrekullie pra është kjo, këtu kemi të bëjmë me atë se Muhamedi alayhi salam 3 vjet ishte i ndaluar nga mushrikët e Mekës me muslimanët që të mos dali jashtë një kodre ku ishin, ku kishin vendu sanksionin e Muhamedit alayhi salam, dhe brenda aty në 3 vjetëve pejgamberit alayhi salam i ndodhi që i vdiq e shoqja Hazreti Hatixha radiallahu teala anha, dhe gjithashtu i vdiq edhe axha i tij Ebu Talibi, dhe ky u llogarit ky vit Senetul Husn, viti i dëshprimit, pra viti i dëshprimit se u dëshpru Muhamedi alayhi salam, nga arsyeja se këta dy ishin përkrasit më të mëdhej të Muhamedit alayhi salam, edhe pse axha i tij nuk e kishte pranuar fen islame, por ai me të vërtetë i bënte një përkraje shumë të madhe Muhamedit alayhi salam. Dhe me largimin e këtyre sanksioneve të Muhamedit alayhi salam, Muhamedi alayhi salam pasi u liru prej atij vendi dhe mori rrugën një ditë që të shkon në një qytet larg Mekës e quajtur qytet Taif, që t'i ftoi ata në fen islame, dhe kur vajti Muhamedi alayhis salam këtu në këtë qytet dhe t'i ftoi ata në rrugën e drejtë, në rrugën e fesë islame, ata nuk e ndëgjuan Muhamedin alayhis salam, por jo që nuk e ndëgjuan dhe filluan ata që ta gjuajn edhe me gur Muhamedin alayhis salam, kështu që Muhamedin alayhis salam e shoqëronte një shok i tij, një sahab, dhe ata u larguan me vrap prej ati vendi dhe erdhen të një kopsht dhe u nalën që të pushojnë. Kështu që nga ftyra e pejgamberit alayhis salam rrithte gjak, dhe me këtë i erdhi Xhibrili alayhis salam dhe i tha: ja Resulullah, çka don unë që të të ndihmoj kundër këtij populli i cili nuk uzu besë fjalëve tuaja,
por njëkohësisht filluan edhe që të gjuajnë edhe me gur dhe ja që në ftyrë je i përgjakur. Por Muhamedi alayhi salam çdo herë ka qenë një njeri me moral të lartë dhe i tha Xhibrilit alayhi salam nuk du kur gja, nuk du të dënohet ky popull, se inshallah Allahu xhaleshanuhu do t'i udhëzon në rrugën e drejtë dhe ndoshta pas këtyne që mu më kanë gjujt me guar, Allahu xhaleshan do t'api pas ardhës të mirë që ata do të bëhen musliman të mirë. Dhe kjo ishte pra një dëshprimi madh, vdekja e Hazreti Hatijës, e gjajti e Butalibit dhe e gjuetja me gur në Taif që nuk e pranun Muhammedin a.s. dhe që Muhammedi a.s. u dëshprua dhe Allahu Gjeleshanuhu, pra kjo ishte shkaku që Allahu Gjeleshanuhu që a hjeki këtë largim, këtë që kishe këtë dëshprim Muhammedi a.s. t'i alargon Muhammedi a.s. nga shpirti dhe t'i tregon se kush qëndron pas Islamit, pas Kuranit dhe pas Muhammedit a.s. dhe e dërgoj Gjibrilin a.s. që ta marri Muhammedin a.s. dhe të vi pran Allahu Gjeleshanu, pran lartë madhri së ti dhe me të vërtet të shofi qudira se pas Kuranit fes Islame, pra është Allahu Gjeleshanu dhe do të ndihmon këtë situatë pra Muhammedin dhe zhvillimin e fes Islame. Ne çdo herë kur flasim rreth kësaj date tepër të shënuar në kalendarin e fes Islame, i përmesim dy terma e që është Israja dhe Miraxhi, që janë dy terma që kanë dy kuptime të ndryshme. Atëherë, a mund të na thoni çka do të thotë Israja, Miraxh dhe vërtetimi i këtyre apo i kësaj ndodhje në Kur'an dhe në hadith të Muhammedit alayhi salatu wasalam? Po, me të vërtetë që janë këta dy terma kanë kuptim të veçantë dhe gjithçka që Allahu Gjeleshanuhu na ka treguar me Kur'an, pra neve kemi një mbështetje të madhe dhe aty e kemi sqarimin të çdo sendi, pra në Kur'an e veçanërisht edhe ky rast, ky moment që parashtruhet pyetjen është i treguar në vetë Kur'anin Azimushan, ku Allahu Gjeleshanuhu në surën El Isra thotë Bismillahirrahmanirrahim, Subhan alladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaka Allahu al-azim. Pra Allahu xhaleshanuhu këtu thot në këtë formë, pra në gjuhën shqipe, pa të meta është lart madhria e atij që robin e vet e kaloi në një pjesë të natës prej Mezhidil Haramit djerë në Mezhidil Aksa, rrethina e së cilës ne e kemi bekuar, e bëm këtë udhtim për t'i treguar atij, pra Muhammedit alayhi salam, disa nga argumentet tona. Vërtet ai është ndëgjuas dhe pamës. Pra ky është ajeti që neve na tregon në lidhje me udhtimin e Muhammedit alayhi salam. Përsa i përket fjalës El Isra, do me thonë, udhtim i Muhammedit a.s. në mënyrë horizontale, ky udhtim ka ndodhë min El Mezhidil Haram il El Mezhidil Aksa, do me thonë, nga Qabja deri në Mezhidil Aksa, pra deri në Jerusalim, pra një udhtim në mënyrë horizontale, një udhtim i cili matnat i lidhit të dy qendrat, si Qaben, gjithashtu edhe Mezhidin Aksa, se me të vërtet, këta ishen qendra mjaft me pesh, mjaft me randësi, dhe u lidhen brenda asaj natë. Pra kjo ishte udhtimi Muhammedit a.s. deri këtu, dhe njëkohësisht pra Muhammedit a.s. i tregoj Allahu Gjeleshanuhu, se neve në këtë udhtim që do të bësh brenda kësaj natë, nga Mezhid el Haramin, Mezhid i Aksa, me të vërtet neve do të tregojmë ty disa nga argumentet tona, që Muhammedi a.s. do t'i shofi gjatë këti udhtimi dhe njëkohësisht kur arriti Muhammedi a.s. në Mezhidi Aksa, këtu u priu në faljet e namazit shpirtave të pejgamberve, të cilët janë këtu të varrosur dhe nga këtu mandej Muhammedi a.s. vazhdon rrugën për në Miraç. Tash Miraç do me thonë udhtimi Muhammedit a.s. nga Mezhidi Aksaja
ila sidretil munteha dhe ma larg se sidretul muntehaja. Pra kjo një uthtim në formë vertikale dhe që arriti në pikat më të larta qiellore. Pra në mënyrë më të shkurt kështu në këtë formë. Është rregull po rreth uthtimit të Muhamedit alayhi salatu sallam që ne e përmendëm apo edhe ajeti kuranor që e shpjegon ka pas disa debate të pjesës apo të komentatorëve të fejes islame edhe në atë kohë. A ka qenë do të thotë miraxhi me shpirt dhe me trup apo ka qenë do të thotë paqit në ëndër Muhamedit alayhi salatu sallam? Si ta kishë shpjeguar ju? Po ka pas edhe mendime të tilla për shkak se kjo ndodhje ka ndodhë, do me thonë, në shekullin 6, një vit para se me bë hijretin Muhamedi alayhi salam, dhe ndoshta në i palve nuk va ka zonë mendja, nuk va ka marë mendja, se mundet të ndodhi një gjë atil, dhe disa kanë bua konstatime se mos valë ka ndodhë kjo, vetëm me shpirt, mos valë kjo ka ndodhë, vetëm në andër, se në çfarë forme ka mund trupi i njeriu, trupi i pejgamberit alayhis salam, që Allahu xhaleshanuhu ta mbarti, pra ta udhtoi brenda një nate prej në Qabe, në Aksa dhe prej në Aksa në pikat më të larta qiellore. Por sipas mendimeve më të sakta komentatorëve të Kuranit Azimushan, ata thonë se kjo ka ndodhur edhe me shpirt, edhe me trup. Nga arsyeja se Allahu xhaleshanuhu thotë subhanalladhi esra bi abdihi, thot i patëmeta është ai i cili e mbarti, thën robin e tij. E tash ata thon kur përmendet abdihi, robi i tij, atëherë rob do të thon e ka kuptimin njeri, pra njeriu është nga shpirti dhe trupi, dhe ata thon se më e sakta, më e vërteta dhe me të vërtet është kjo më e vërteta që ka ndodhur kjo edhe me shpirt edhe me trup, se Muhamedi alayhis salam brenda asaj nate i ka kaluar këto udhtime dhe ka shku deri në pikën më të lartë qiellore. Kjo është pra fuqi Allahu xhaleshanuhu, kjo është pra që i takon fuqisë së tij, dijes së tij dhe mundësive të Allahu xhaleshanuhu. Në atë kohë nuk kanë gjen teknologjia për udhtime gjatë që sot deri në Zvicër shkon për 2 orë me aeroplan apo deri në Amerikë për 8 orë. Natë kohë prandaj kanë qenë, por sot në këtë kohë është më e lehtë të dihet se Allahu Xhaleshanu ka pas një mjet që ka qenë për mbarjen dhe ka qenë mjet i shpejtë për mbarjen e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Po ose për shemb sot e ke të folim para 25 vite se një SMS që lëshohet me mobil do të arrijë për disa sekonda në Amerikë, në një thoshe do një letër, nuk do të ja merrte mendja. Por ja që teknologjia sot e ofron dhe është... Po, kjo është... Ata shkur është pyqe fuqia Allahu Xhaleshanu normalisht... Allahu Xhaleshanu neve në ka tregu në Kuran ka shumë ajetet të cilat neve i bindemi, për shembull ose e kemi ajetin në Kuran në Azimushan ku thot venezelna alejkel Kur'an e tibjan e liku lishej, në aty ta këmi zbrit Kuranin në Azimushan s'tjarus për gjdo sent, ualeta alemune nebe e hu badehin, thot Allahu ju thot dhe t'i shefni qudirat e Kuranit Azimushan kohë pas kohë, pra ja që koha vjen me satelite e me shumë sende tjera, pra njeri ju që Allahu e krijoj, dhe tash kjo na del edhe ma e qartë se me të vërtet, pra është e mund që gjdo gjoha, kur ja ka mësu Allahu Xhaleshanu njeri ju që të bën këto fluturime, jo që një pejgamberit të ti ti treguaj se Allahu Xhaleshanu çfarë fuqie ka. Ne e thamë se Muhamedi alayhi salatu wasalam do me thonë kaloi trupat qelor, qëfar qudir është pa duke kalu në këta trupat qelore Muhamedi alayhi salatu wasalam? Po, Muhamedi alayhi salam me gjithë që ishte një uthtim i largët prej Qabes deri në Mesjid al-Aqsa, pra ka shumë kilometra, o është larg tepër, dhe prej Mesjidi Aksa deri në pikat më të larta qiellore, dhe Muhamedi alayhis salam duke kaluar qiellnat përpjet 7 kat qiellna që i përmend edhe Kurani Azimushan, ka pa shumë sende të çuditshme. Në çdo qiell e ka prit nga një pejgamber Muhamedi alayhis salam, ja ka hap dyrët e qiellit e ka përshëndet Muhamedi alayhis salam,
Dhe njëkohësisht Muhamedi alayhis salam duke shkuar përpjet Allahu xhaleshanu ja mundsoi atij që të shofi xhenetin, që të shofi xhehenemin dhe që të shofi para se me ndodh këto ngjarje, qof në xhenet apo në xhehenem, se si do të ndodhin, se kush do të jenë ata të cilët do të dëfrehen në xhenet dhe kush do të jenë ata të cilët do të dëshkohen me zjan të xhehenemit. Pra pa ndodh këto ngjarje, Allahu xhaleshanu ja mundsoi pejgamberit se si do të ndodhin dhe të shofi me të vërtetë çudira dhe të shku në ata pika qiellore duke kaluar nëpër yje, nëpër planete dhe duke i parë edhe xhenetin dhe xhenemin dhe me të vërtetë pejgamberi alayhis salam të shofi çudira të mëdha se Allahu xhaleshanu çka ka krijuar dhe çka ka bë dhe çka do të ndodhi. Për shembull, pas vdekjes ose kur të dalim përpara Allahu xhaleshanu, dhe të gjithë këta, pastaj kur zbriti u ka treguar muslimanëve për çdo gjë. Mund të flasim pak më vonë. Ne folëm se do të thotë kaloi apo edhe ajeti kuranor që përmend 7 kat qiell. Ku ishte takimi me Allahun xhaleshanu për të cilin edhe e bëni Isra'n dhe Mirajin Muhamedi alayhi salatu wasalam, biseda e Muhamedit alayhi salatu wasalam me Allahu Dhul Gjelal dhe çfar obligimesh dha atë natë Muhammed a.s. i dha Allahu Gjeleshanu Muhammed a.s. për atë dhe për ümmetin e ti. Por, kjo kuptohet se këtë udhtim e ka bërë Gjibrili a.s. me burakun që Muhammed a.s. i hypi nga Mejdi Haram, Mejdi Aksa dhe deri në pikën më të lartë qiellore dhe ila Sidretil Munteha, deri në Sidretil Munteha, pra i printe Gjibrili alayhi salam. Dhe prej këtu Gjibrili alayhi salam e la Muhammedin alayhi salam, thonë matutje, tha, nuk kam shkuar në ato pikat më të larta se Sidretil Muntehaja dhe unë ata vende nuk i di. Dhe përderisa Muhammedi alayhi salam ishte duke zhvilluar një bisedë me Gjibrilin a.s., tha, si do mlosh vetëm ti këtu në këtë vend, unë s'kam qenë edhe unë asnjëherë. Atëherë zbriti përpara refrefi dhe i dha selam Muhamedit a.s. dhe Gjibrilit dhe ai vazhdoi rrugën me Muhamedin a.s. Kështu që Muhamedi a.s. Shkoi mbi Sidretul Muntehan dhe në këto vende mbi Sidretul Muntehan, pra u takua me Allahun Gjeleshanuhu, kështu që Allahu Gjeleshanuhu i foli Muhamedit alayhi salam dhe njëkohësisht, pra kjo ishte një gëzim i madh nga ana e Muhamedit alayhi salam që arriti në pikën më të lartë qiellore, që arriti mbi Sidretul Muntehan të bisedon me Allahun Gjeleshanuhu dhe Allahu Gjeleshanu i tha Muhamedit alayhi salam, kërko çka dush o Muhamed se unë ty do të jap. Sepse tha ti je tha Habibullah, tha ti je tha i dashuri Allahu Gjeleshanuhu, ndërsa gjyshi i jot për Ibrahimin a.s. tha ka qenë Halilullah, edhe ai ka qenë shok i Allahu Gjeleshanuhu, ndërsa Musës që i foli në Turisina, ai ka qenë Kelamullah, ajo slogarit fjala e Zotit, por ati i ka fol në tokë, dhe Hazret Ibrahimi a.s. edhe ai ka pas do mrekulli, por edhe ta ka ndodhë në tokë, por edhe Isa si Ruhullah, edhe ai ka pas mrekulli, por ka ndodhë në tokë, ndërsa Muhamedi a.s. si Habibullah, pra kjo është logaritul edhe rujetullah, i cili e ka par Allahun Gjeleshanuhu, e ka ndëgjuar në pikën më të lartë qiellore zërin e Allahu Gjeleshanuhu, ja që kur e pyetën Muhamedin a.s., tha, a e ke pa Allahun Gjeleshanuhu? Ai Muhamedi a.s. tha, kum pa vetëm nur, dri të madhe, dhe neve e dim se nga jetet e Allahun, nga ditët e pejgamberit a.s., se diçka çka shifet me sy të thjesht, ai nuk mund ta shofi, për shkak se Allahu Gjeleshanu s'ka fillim, s'ka mbarim. Neve një trup që e shofim, ai trup fizik, ai ka fillimin dhe ka mbarimin, dhe pejgamberi tha pa është akrit dritë dhe ndëgjova zërin, i cili mu prezentu se unë jam Allahu Gjeleshanu, unë jam krijusi i jot, unë jam krijusi i gjithësisë, unë jam ai i cili e kam dhënë, e kam zbrit Kur'anin dhe ti je ai i cili do ta prezantosh dhe ky Kur'an ka për të vazhduar dhe do të kryhet emaneti im dhe do të përfundoj ashtu si është më së miri. Dhe në këtë vend
pejgamberi alayhi salam, pra nga çudirat që i pa duke shkuar përpjet, nga çudirat që i pa që ju paraqit Allahu xhelleshanuhu, atëherë Muhamedi alayhi salam i bëri një përshëndetje Allahu xhelleshanuhu dhe i tha: "Et-tahiyatu lillahi was-salavatu wat-tayyibat." Pra i tha Muhamedi alayhi salam se përshëndetjet, falënderimet, lutjet dhe sendet e mira që ka janë tha i takojnë tha vetëm Allahu Gjeleshanu hu. Dersa Allahu Gjeleshanu e mori këtë përshëndetje nga Muhamedi a.s. dhe i tha: "Esselamu aleike e juhen nebiju wa rahmetullahi ve berekjatuhu." Tha: "Shpëtimi qof mbi ty," tha, "o pejgamberi Allahu Gjeleshanu, mëshira Allahu qof mbi juve dhe bereqeti, begatit e Allahu Gjeleshanu qofshin mbi ty." Pejgamberi a.s. nuk ndejti vetëm me kaq dhe i tha: "Esselamu alejna," tha, "shpëtimi qoftë tha mbi neve, dhe ala ibadillahi salihine," dhe mbi të gjithë robrit e mirë të Allahu Gjeleshanuhu. Dhe Gjibrili a.s. kur e ndëgjojsh me të vërtet këtë bisit që e bëri Muhamedi a.s. me Allahu Gjeleshanuhu, u mahnit dhe u çudit dhe atyre çka tha: "Fa eshhedu en la ilaha illallah ve eshhedu enne Muhammeden abduhu ve resulu." E dëshmoj, tha, se nuk ka zot tjetër përveç se një Allahu Gjeleshanuhu, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salam është i dërguari i Allahu Gjeleshanuhu. Dhe kështu që Allahu Gjeleshanuhu në këtë vend, pra Muhamedit alayhi salam, i ja obligoj, i ja bëri fars faljen e namazeve, pes kohët e namazit që neve i falim brenda 24 orve. Pra, kjo ishte një obligim që ndodhi në pikat më të larta qiellore, një obligim i cili nuk ndodhi ndërmjet Muhamedit a.s. dhe Gjibrilit, si që zbriti Kurani Azimushan, pra të gjitha surët, të gjitha ajetet, pra vishin preke Allahu të Gjibrili dhe të Muhamedi. Ndërsa obligimi, obligushmëria, namazit ishte drejt për së drejti prej Allahu Gjeleshanu tek Muhamedi alayhi salam, dhe për atë Allahu Gjeleshanu Muhamedit alayhi salam ja mësoi të falemi 5 kohët namazit, por këta 5 kohë e kanë vlerën e tyre sikurse me të jenë 50 kohë namaz, nga arsyeja se Allahu Gjeleshanu neve për çdo vepër të mirë, një e bëjmë një vepër të mirë, Allahu na shpërblen me 10, pra një namaz shkon sikur i kemi fal 10 namaze, ose sikur në kohën e Benu Israilve, një me një, neve na shkon 1 me 10, edhe në këtë formë umeti Muhamedit alayhis salam ti arrijë ata vlera, ata mirësi nga ana e Allahu Gjeleshanu. E tash neve si musliman, pra nuk e kemi mundësi ta bëjmë miraxhin që e bani Muhamedi alayhis salam, por duhet ta dim se ai që fal namaz, le ta di se edhe ai si Muhamedi drejt për drejti që ka fol me Allahun xhaleshanu, edhe neve kur hym namaz, pra ajo është një bisedë që e bëjmë drejt për së drejti me Allahun xhaleshanu. Ati lutemi, nuk ka dërmjetësim në fen islame, ke dikushi, ke uji, ke guri, ke diçka tjetër të një varë se nuk diku, neve duhet drejt për së drejti të lutemi Allahu Gjeleshanu për shpërblime, për sende të mira, dhe të gjitha këta duhet shkuajnë në këtë fund. Pra është kënaqësi e madhe kur muslimani ta fali namazin dhe ta fali ashtu si duhet, me një devotshmëri të madhe, duke menduar se kur fal namaz bisedon me Allahun Gjeleshanu. Pra ndaj është edhe i vetmi ibadet i cili është obliguar në qiell, të gjitha ibadetet që i bëjmë në tokë, thot namazi, prandaj e ka edhe vlerën tepër më të madhe. I faleminderit për këtë shpjegim të mirë dhe shpresoj se edhe popullata do të ketë në gjuhë dhe do ta kuptojë vlerën e namazit, do të insistojnë ata që nuk kanë falur nga mosdia që të fillojnë dhe ta falin namazin. I nderuar miftin, ne folëm rreth takimeve të Muhamedit alayhi salatu wassalam në qiell, obligimeve, ja që duhet që të kthehet përsëri mbrenda 24 orëve Muhamedi alayhi salatu wassalam në Mekë, prej ku edhe e filloi miraxhin. Si u prit nga shokët, do të thotë sa e besuan, a kishte dyshime, apo a ishte edhe ndonjë qëllim që Allahu Gjeleshanu e pati që të largohej nga rrethi Muhamedit alayhi salatu wassalam njerëzit të cilët ishin të luajtshëm në besim? Por Muhamedi alayhis salam sigurisht se mbrenda asaj nate
në bazë të ajetit që e lexuam, e prezentuam në fillim, pra brenda asaj nate dhe kthehet Muhamedi alayhis salam përsëri nga pikat më të larta, kthehet në tokë, pra kthehet në Mekë e Mukerreme dhe me të vërtet tash ai i lajmëroi për këtë udhtim. E tash ky udhtim i Muhamedit alayhis salam ishte sepse muslimanët përgatiteshin për një obligim shumë të madh. Pra pas një viti ndodhi edhe hijreti. Megjithë që muslimanët kishin bërë udhtim disa herë për në Abisini, pra të tjerit kishin shku edhe shumë shokë të Muhamedit alayhis salam kishin shku në Medinetul Munevvere, për shkak se ata i kishin premtuar Muhamedit alayhis salam me disa takime që i banin në Akabe Muhamedi alayhis salam që këta të bënë shpërngulje nga Mekja, të shkojnë në Medinë dhe ata do t'i presin në mënyrë vëllazërore, në mënyrën më të mirë, atë të mundshme dhe kështu që përgatiteshin muslimanët për një punë shumë të madhe dhe tash Allahu xhaleshanuhu që aty ne të mundson që të kenë ata një besë të madhe në Allahun, një iman të fortë në Allahun xhaleshanuhu, se me të vërtetë Allahu xhaleshanuhu do t'ju ndihmon. Por që ja Muhamedi alayhis salam kur zbriti në tokë, e para nga ato, pra i pari prej atyre të cilit deshët të talet me Muhamedin alayhis salam, ishte Ebu Gjehli, që kur e takoi Muhamedin alayhis salam dhe i tha, çka ka të reja diçka? Muhamedi alayhis salam i tha, që sonte kam qien prej këti vendin këtë vend dhe kam qien në pikat më të larta qiellore. Dhe ai nuk deshti që ti thot në katër sy Muhamedit alayhis salam diçka të kot, ta ofendon Muhamedin alayhis salam, po tha, ti a je në gjendje, tha, këtë ta dëshmojsh, ta deklarojsh, ta, para një mase më të madhe, Muhamedi alayhis salam tha, po, dhe ky i mblodh disa njerëz, dhe atyre u thot, hajtë ta pyesim Muhamedin se ku ka qenë sonte mbrenda kësaj nate, dhe ai u shpjegoi që të gjithëve se ku ka ndodh, dhe ky filloi që të tallet me Muhamedin alayhis salam. Por, këtu, ndodhën kishte edhe njerëz të cilët ishen me të vërtet të menqur, të cilët kishin bë udhtim nga Mekja për në Jerusalem, dhe ata e dinjen me Xhidil Haramin se ku gjindet, çfar forme ka, çfar oborri ka, çka ka të mbjellura para oborrit, dyrët, dritaret, hymjen, e kështu me radh, dhe njeri prej atyre tha, përderisa ky njeri, tha, nuk ka qenë, tha, në Mesjidil Aksa, tha, unë tha, du të pysta se me gjithi aksaja si duket dhe obori hymja edhe shumë sende. Kështu që Allahu Gjeleshanu leqë Muhamedi alayhis salam i kështë mbajtur në mend me obore, me hymje, për ja që Allahu Gjeleshanu ati përsëri, si kurse neve që shofim gjithë botën në përmjet televizionit, dhe ati ja mundsoj Allahu Gjeleshanu dhe kjo sqaroj se ku ishte dera, ku ishte kjo e shumë sende, dhe ata kur panë, thanë se me të vërtejet, ky pas ka qien, se me të vërtejet, qatë form, e qatë të bor, e qatë adrunj i ka me gjithil aksaja. Dhe, thanë neve, për aty në thanë, qashtu ashtë e vërtejet kjo pun. Por, Muhamedi a.s. nuk dejti me atë dhe u tha, mundëm juve të vërtetoj edhe diçka, se kur u ktheva prej qiellit, tha, për në Mekë, unë tha takova edhe karavanin e juaj të tregtis që vinte nga Damasku për në Mekë, e kum takuar në filan vend. Dhe ja që aty në atë vend që unë i takova, aty në u kështë ndodh një ngjarje, e kështë në humbur një deve, dhe u paralajmëroj se ata të nesëmën pa aguar drita, ata do të vinë në Mekë, do të hynë mrenda në qytetë. Dhe kur i tha dhe këtë fjalë Muhamedi alayhis salam, atëherë disa prej tyre thanë, në qoftë se do të ndodhi edhe kjo e vërtet, edhe ajo që ka ndodhur kur i ke takuar ti në atë vend, atëherë neve nuk mundemi të amendemi, por duhet që të besojmë ty se je pejgamber. Ndodhi ajo që ndodhi, por përsëri Ebu Gjehli dhe një mas tjetër e madhe përsëri i thanë Muhamedit alayhis salam se neve nuk të besojmë se ka ndodhur kjo mrekulli nga Allahu Gjeleshanuhu për juve. Dhe disa morën rrugën dhe shkun ta paralajmërojnë Ebu Bekrin, gjo të talen me ate duke i thane Ebu Bekrit se shoqi jot pohon se ka shkuar kështu mbrenda një nate. Por Ebu Bekri si një besimtar i fort dhe u tha tyne, a i thot, a juve thoni,
Ata i thonë se jo, Muhamedi a.s. thot në këtë forum, thot unë, qka deklaron e qka pohon Muhamedi a.s., unë vetëm mundem të vërtetoj se një gjë e atil ka ndodhë dhe ashtë e mundshme. Dhe nga kjo, kur ndëgjoj Muhamedi a.s. se si o shprej e Bubekri për para aty në mushrikve, i dhujtarve, atëri javu oficin e Bubekrit duke thanë e Bubekr e Sidik, pra e Bubekri është ai i cili ashtë i vërtet dhe çdo herë të vërtetën e vullos dhe e beson plotësisht Muhamedin alayhi salam. Pra, këto ishin disa mos marveshje, por ja që ndodhe diçka, ndodhen që disa musliman që ishin pak të luhaqëm, pra ata e treguan atë luhaqëmërinë e tyre, atë besimin e dobët, ndërsa të tjerit e fortuan besimin e tyre dhe ja që u pregaditën që pas një vjetit të ndodhi edhe shpëngulja Muhamedit alayhi salam nga Mekja për në Medine dhe që të vazhdoj fillimi temelet e një shteti të parë, të një shteti islam e që ndodhi pra në Medine. Amnun, tash me qënësi jemi dhe ka fundi emisionit, do një mesaj apo qëfar mesaj jep edhe Miraxhi, dhe tjetra se si duhet të kalohen sonte besimtarët dhe besimtarët këtë natë të Miraxhi. Do të ibadetet që duhet t'i bën, sepse në islam nuk i festuam në netet me pije dhe me nuk di qka, por i festuam me ibadetet dhe me lutje duke ju drejtuar Allahu Dhul Gjelal. Por mesazhi i Miraxhit dhe mesazhi im në lidhje me Miraxhin do të jetë kjo, se edhe neve jemi ata që deklaruemi se jemi musliman, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, ja që jemi nga ata të cilët me të vërtetë plotësisht e besojmë Allahun Xheleshanuhu, Kuranin Azimushan, edhe tash edhe neve të jemi ata të bindur, të jemi të bindur, më ketë edhe të neve luhaqëmëri përderisa Allahu Xheleshanu e vërteton në Kuran, një ndodhit atil, e tash për neve, si që e cekëm pak në fillim, është ma e letë ky besim se kur e shofim se njeriu, çka ka kriju, çka ka bërë njeriu, ka bërë pra avione, aeroplane, ka bërë satelite dhe shkon në përpikat e larta qiellore, pra kjo është një mundësi që e ka bërë njeriu, por mos hamendemi, mos dyshojmë se thomi se këtë ka bëj krijuari, por çka mund të bëjë? Po më thonë ka bëj krijuari, çka do të thonë se Allahu Xheleshanu të bëjë diçka, kurse ai ka kriju qiellin, ka kriju tokën, ka kriju njeriu dhe ka kriju njeriu si qenie më të përsosur. Ja ka mësuar njeriu të gjitha sendet dhe ja që njeriu në bazë të mendes ja adhuroi Allahu Xheleshanu dhe që edhe kur para se me kriju Hazreti Ademin alayhis salam, pra vlerat e njeriu të Allahu Xheleshanu i ka rritur, i ka na ka treguar edhe në Kur'an se kush është njeriu, se me të vërtet njeriu është kryesori dhe për njeriu nuk kriju kretë kjo gjithësi, atëherë pra neve na del shumë lehtë se përderisa njeriu ka rrit diçka të bëjë një çuditë, atëherë pse Allahu Xheleshanu më e ketë bërë këtë çuditë, pra në shekullin e 6, pra me anë të melekut të vetë Xhibrilit alayhis salam, me burak, pra burak një mjet udhtimi shumë i shpejtë, saqë Muhamedi alayhis salam i kanë thonë se si e kishte formën, ai ka thonë e kishte formën si në formë të një zogu, pra edhe sot neve këta që i kemi fluturaket e jona që janë avionet, aeroplanat e nuk diçka, ata kanë forma të ndryshme, por ishte shumë i madh, thot pejgamberi alayhis salam, pra edhe ai ka udhëtuar me këtë mjet që Allahu Xheleshanu mund ta bëj edhe pa mjet, pra çdo ndodhi, çdo dukuri, çdo send, pra gjendet në dorët e Allahut dhe Allahu mundet t'i bëj. E tash neve të bindemi si musliman se ka ndodhur Miraxhi në kohën e pejgamberit, ne ta besojmë dhe për këtë që thatë edhe ju, çka duhet të bëjmë brenda asaj nate përderisa thamë se namazi ka vlera shumë të mëdha, derisa obligueshmëria i është bërë në Miraxh Muhamedit alayhis salam, edhe neve atë natë duhet të bëjmë ibadete, duhet të lutemi Allahut, të bëjmë namaz, të kërkojmë falje nga Allahu Xheleshanuhu, që Allahu Xheleshanuhu, si që e pastroj shpirtin e Muhamedit a.s. për para udhtimit, si që e pastroj zemrën e Muhamedit a.s., kështu që para se me udhtu, a i bënë një operacion, dhe me atë Allahu Xheleshanuhu e mbushi shpirtin e ati, zemrën e ati, me besim, me iman,
ia hoçi këta ata cilësi sifate të këqija, edhe neve duhet largohemi prej cilësive të këqija, prej sifateve të këqija dhe plotësisht i lutemi Allahu xhaleshanu që të kemi një shpirt të pastër, të kemi një shpirt të devotshëm dhe në këtë formë ta bëjmë pra atë ibadetin, namazin vetëm për Allah, se Allahu xhaleshanu na shiqon dhe kur ti drejtohemi Allahu xhaleshanu ne me surën Fatiha, veçanërisht në pjesën kur i thomi Allahut iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, o Zot ty ta adhurojmë dhe prej teje ndihmë kërkojmë, pra aty ta kemi menden, pra ke Fatihaja kur e këndojmë dhe inshallah Allahu xhaleshanu na i pranon ata ibadete që i kemi bërë gjatë muajit Rexhep, veçanërisht natën e Miraxhit. Dhe inshallah Allahu xhaleshanu na i mundson, përderisa kemi një besim të fortë në Allahun, përderisa kemi një dashuri të madhe në Muhammedin alayhis salam, dhe inshallah Allahu xhaleshanu na i mundson që kur të dalim përpara Allahu xhaleshanu, kur Allahu xhaleshanu neve të na gradon me xhenet inshallah, që të jemi afër Muhammedit alayhis salam dhe të jemi në atë xhenet ku do të jetë edhe Muhammedi alayhis salam, ku do të jenë edhe pejgamberët e tjerë, ku do të jenë dëshmorët, ku do të jenë ata që kanë folur të vërtetën dhe ku do të jenë ata robrit e mirë të Allahut xhaleshanuhu. Ju falenderoj për pjesëmarrjen e juaj në këtë emision që të flasim apo të rikujtojmë rreth kësaj ngjarje të madhe që ka ndodhur dhe shënohet në kalendarin e fesë. Fes islame. Ju faleminderit. Ju shpresoj se ne rikujtuam për arsye se për besimtarët nuk ka nevojë, sepse në besimtari nuk ka dyshim në fuqinë e Allahut xhaleshanu dhe në mundësitë që apo ndodhi që i ka ndodhur Muhammedit alayhi salatu wasalam. Po ja, me që sonte është nata e Miraxhit, është nata që ne duhet ta kalojmë me ibadet, vendosëm që të flasim rreth kësaj apo komplet rreth Miraxhit dhe ndodhive që ndodhen në këtë natë të vlefshme. Shikues të respektuar, ju falenderoj për vëmendjen me cilët na ndoqët dhe ne do të shihemi me siguri javë të ardhme në emisione të tjera, meqense fillon edhe muaji Shaban, por gjithsesi gjatë muajit të Ramazan do të ketë emisione të shtuara në programin e televizionit Toskana për gjithë regionin që përfshim ne nga Rostusha dhe deri në Presi. Përshëndesim të gjithë të lishkuesit e këtij regioni që ndjekin televizionin Toskana dhe urojmë këtë datë në emën të ekipit të televizionit Toskana. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Aleikum selam. Mm-hmm.